stacione, si që dim, gjithasht edhe futbolisti përgjedhës të Kosovës. Vitin e kaluar është bërë përgjedhja e U15-ave, Ardioni ka pas fatin, ka treguar kvalitet dhe është në rrethin e ngusht, është në me thamë futbolisti reprezentacionit Kosovës. Mundësit përshkuar jashtë ka futbolistat, këtu që punojnë me mu, jo vetën këta, për mendojnë gjithë teritorin e Kosovës, janë, mundësit janë njaftë të vogla. Sepse e dim gjithë se Kosova ende nuk ishte pranuar në UEFA, po të ishte pranuar do të ishte krejt tjetër, sepse do të vini këtu menaxhera, do të vëzhgonin, por është mungesë e menaxherëve, por mundësia e vetme është që çdo futbollist gjejë ndonjë lidhje, në ndonjë të afërmi dhe i vetmi korridor për të departu është kjo, shkojnë, testohen, kthehen, kush ka fat mbetet. Kjo është ëndra Ardianit, por deri atëherë i duhet të mjaftohet me ekipët vendore. Mangu Kosovë janë kushtet të cilat lojtarët nuk mund të ushtrojnë si që kanë kushtet në shtetet të jashtme. Pasi që ata kanë kushtet më të mira, kanë mundësi që të jenë edhe fuqishëm më të mirë. Ka mundësi që të jem dhe me taktikisht me të mirë, sepse kushtet të cilat i kanë ata, ne nuk i kemë. Edhe nëse nuk do të shkoj atje, do të luaj, sepse futbolli është dëshira ime më e madhe që ta luaj dhe më tarë. E veçanta Ardianit është tek këmba e tij. Ai është i majtë si të pakt futbolist në botë. Kjo ndoshta ka bërë që ai të pëlqej lojën e Messis dhe ekipit ku ai luan. Pëlqen Messis sepse më bën koreshje se si i ka lënë lojtor, edhe shpejtësia e tij me teknikë me top, nuk e largon shumë lart topin, por e mban nga vetë dhe si i ka lënë lojtor me shpejtësinë e tij. Më pëlqen Barcelona sepse loja e saj më bën koreshje shumë. Loja e saj taktike me shpejtësi shumë të modhe që luan dhe bën kundërshtarin që të ngaj mbas topit, më bën shumë koreshti se si jep gullat në njërë më taktike dhe ju nga ndërprerje të ndryshme si shben shumë ekipet të tjera për luan lojën e saj. Ardiani pret të mbushtë 18-at dhe t'i bashkohet ndo një ekipi jashtë vendit, në të kundërtën preferon të luaj me... Kisha pasur dëshirë që të ishte ekipi më i mirë në Kosovë. Shpresoj që në atë ekip në të cilin jam do të bëhem kampion i Kosovës, me ekipin me të cilin luaj, dhe shpresoj që ai ekip ku luaj unë të jetë ekipi më i mirë. Pra e josh gjithë loja e Barcelonës. Edhe po më duket ne ka imponu dhe neve për me simpatizu Barcelonën. Detyrimisht duhet me këqyr sport, ose duhet me alqru televizorin dhe të këqyr kë, kush kuj nuk t'i këqyrë, të dhe më shtu që po më duket... Kur unë Barcelona veç që ullë kryjtë dhe shkojnë që nuk fletë shumë, ikë në dhomë, nuk baza, me gjithë se rralë për ndorë. Shihet qartë që tek ne nuk mungojnë talentet e futbollit, por rrugët për të dëpërtuar në ekipet me emër.